Nëse ke iPhone edhe po del iCloud storage full sa herë të hyn telefon, atëherë unë do ju tregoj videon si me i nal këto. Shikoj videon, bëne share, bëne like, repost, edhe rune videon si ju vyn. Shikoj videon. Shkojmë pika parë, him settings, shkojmë te iCloudi, edhe shkojmë këtu te iCloud, ja ku e keni, shkojmë te poshtë, jo, shkojmë see all, këtu ku e keni, e shini, see all, janë do sene që në iCloud nuk ka nevoj me rujt, si për shembull kjo shortcut nuk ju vyn, Weller nuk ju vyn. Gjithçka që s'ju duhet e bani off. E butoni, ja, shkojsh te fotos, këta e bani off, nëse e keni on, edhe këta nëse e keni on e bani off. Shkojmë te poshtë, kthehesh mrapa, shkojmë këtu, këta unë gjithmonë e lë off, për mos më ndal ajo me kërku me ble këtu $1.19 në mujt, përderisa unë kam memorie në telefon, nuk kam nevojë me ble iCloud. Kështu që kjo ishte e gjitha.